Kus pasi temperaturat aty gjatë natës kanë zbritur në minus 17 grad Celsius, më problematike situata mbetet në zonat e thella malore, ku ka prezencë të madhe të akullit në rrugë. Është në Verdoçi tani që do të na paraqes situatën dhe do të na përcjell informacionet nga Dibra. Enver, përshëndetje, cilat janë informacionet që përcjell? Përshëndetje, situata në qarkun e Dibrës, temperaturat e gjatë natës mbrojtë në zonat e thella. Ma problematike është bashkia e Dibrës, që janë njësitë në zonat e thella, është lura, që nuk komunikon me peshkopin vetëm nga rrëshenit me qarkun e Lirës. Kalaja Dodës, Pelishta, Klova, Zallres, Zalldar, 80% e këtire fshatrave, në deri në këtë moment që po flasim, janë të bllokuar. Pavarësisht se rruga është hapur nga deri në qendër të njësisë, po është e pa mundur pasi prezenca e akullit është në rrugë. Për sa i përket të furnizimit me ujë të pishëm, një lagje e peshkopisë ka mungesën e ujë të pishëm pasi kanë ngritur tubacionet. Po kështu dhe në qytetin e Burqisës, pikërisht ku jemi në këtë moment, temperatura shërnojnë minus 11 gradë të momente që po flasim, ka patur probleme me ujtë e pishëm se janë dëmtuar matësat nga gritat dhe akullit. Për sa i përket zonat e thella të njësisë të Trebishtit dhe këto disa fshatra janë të izoluar dhe kemi informacion që këto ka në komunikim me Maqedoninë e Veriut pasi janë zonë kufitare që pse prezenca e akullit dhe e borës është në avion borë, lartësia borës vjen nga 30 deri në 20 cm. Problematike është tërnove e modhe dhe tërnove vogël që janë 180 banorë, ato janë të izoluar për momenti, bashkia Burqisës ka morë masa dhe ka dërgua difa droma për të ardhur në dimë këtyne 150 banorëve që ndodhen 1200 metra mbi nivelin e detit, po është e pa mundur për të shkuar deri në qendër të fshatit. Nuk raportohen mungesa energjisë elektrike, po ka shumë fshatra dhe pjesë e qytetit të Peshkopisë dhe një pjesë e Burqisës mungon ujtë e pishëm. Faleminderit Enver për informacionet. Faleminderit dhe juve. Atëherë, kemi parë situatën për Korçën, për Pukën, për Dibrën, por edhe në kryeqytet, termometri ka shënuar sot në mëngjes disa gradë nën zero, madje më saktësisht minus 5 gradë Celsius. Sot është cilësuar si dita më e ftohtë e marta, por lidhem tani me gazetaren Eriola Jata, e cilë...